Të hënën e 3 tetorit, Partia Demokratike prezantoi raportin final për ndarjen e re territoriale, në të cilin kërkon 33 bashki të reja, duke çuar vendin në 94 bashki si mënyrë më efikase për të ofruar qytetarëve shërbimin sa më pranë tyre. Në ndritimin e dy bashkëkryetareve Anila Denaj dhe Dhurata Çupi, u zhvilluan mbledhja e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për reformën administrativo-territoriale në Republikën e Shqipërisë. Dy ekspertët e PD, Agron Haxhimali dhe Roland Beko, prezentuan në Komisionin Parlamentar detajet e raportit ku kërkohet shtimi njësive të qeverisjes vendore, duke rekomanduar vazhdimin e organizimit me dy nivele. Opozita nuk ishte e qartë vetëm për mënyrën si do të ndahen rajonet, duke propozuar dy variante me 3 dhe 6 rajone, të cilat sipas ekspertëve të saj duhet të caktohen me dakordësi politike, në varësi të rolit dhe kritereve që do vendosen bashkërisht. Rekomandimi parë lidhet me modelin e pushtetit të vendor. Bazuar në analizën tonë në këtë raport, mendojmë dhe rekomandojmë për ligjvënësin që Shqipëria të vazhdoj të mbaj një qeverisje vendore me dy nivele. Rekomandimi dytë lidhet me riorganizimin territorial të nivelit parë të pushtetit vendor. Ne rekomandojmë organizimin e bashkive aktuale dhe krijimin e disa bashkive të tjera që në total ne na rezultojnë të shtojmë 33 bashki nga 61 që kemi sot. Megjithatë, ky raport nuk e bindi majorancën socialiste, e cila e konsideroi atë të pambështetur në prova dhe fakte. Nuk e pash prezantimin në raport me kriteri të plot. Ju jeni ekspertët, prandaj si ekspert lidhet me shifra. Kemi një kontradikt, jo një, kemi disa kontradikta me gjithë akuzat që keni bërë gjatë tyre 3 muajve. Ndërsa për bashkë kryetaren e PD-s në këtë komision, Dhurata Çupin, ky raport ishte më i miri i bërë në 30 vite për ndarjen administrativo-territoriale të vendit dhe shifrat që PS-ja kërkon janë aty. Është një material i zgjeruar dhe shumë profesional. Unë shpresoj që kjo të gjejë një përkrahje edhe nga kolegët e majorancës. Nga ana tjetër, kreu i grupit parlamentar të PD-s, Enkelej Dalibeja, i ka nisur takimet me demokratët e zonës së Veriut, pjesë të cilave është bërë dhe ish-krye demokrati Lulzim Basha. Në një dalje për media, Dalibeja sqaroi se kundër atij që ai e quan regjimi Edi Ramës, demokratët kanë detyrimin të dalin me një kandidat për të realizuar misionin e tyre politik. Se përket takimit me demokratët, Dalibeja tha se ato do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim dhe do të shtrihen nga Veriu në jug. Armiku kryesor, jo vetëm i demokratëve, i shqiptarëve sot është një dhe ai ka emrin Edi Rama. Regjimi me cilin ai ka ngritur, dhe që është në detyrim që jo vetëm në aspektin vizual të kemi një kandidat të gjithë atyre të cilët janë kundër këtij regjimi, por bazuar dhe duke përqafuar vlerat më të mira euroatlantike të këtij vendi. I pyetur nëse i njeh primaret që bën Berisha, Alibeja i tha: Partia Demokratike ka strukturat e saj, ka modusin e saj të përcaktuar si vepron në statutin e saj, në rregulloren e saj, kështu që për këto përgjigjem unë